Okay. Punë të dalune se s'gjova mirë. Albano, hajte. Orda erda, po njerë, hajte njerë, qa po tal një Andrejën me mua të shikë. Të djekë, të djekë, të djekë. Visjan, të kapu në moto, ndaje lajin me quna. Ashtë e goditur që e shkot, po këto dyja që... Bravo, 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 bravo. E, marove punë me shurë? Do të rëgoj i gjotë bukur të shi? Po. I gjotë lezesh me plak. Hojër, hojër, hojër. Albano, shogë i më, ullu pak. Hapu qiko Albano, Albano, Albano. Së më tha, do të në këmbë. E? Ullu këte, ullu këte. Po, po, shiko, ullu në këmbë, ullu se ta them këmbë, ullu. Ma. Visjan. Lajmë i mirë. Kam i lajmë shumë mirë plak. Visjan, dëgjo. Shiko, jo më të kutë gjojë. Të ta bëj para prit. Mosaj bje, 10,500. Bo. Urdov, le, mo le, s'pas i jere. Visjan. I sekund. Visjan, kom here. I sekund se na u tha Gurmazi. Te që na ka gjithë, mo vjet tjetëri. Pal, e di pëse s'ja plek plek të herën e fundit që të thash 2000 lek, vajtë e loze s'ke din, si legen. E kupton? Edhe ta usë mund t'ja plek borsh, loze s'ti s'ke din, a vla se nuk i pres me gërshër. Me fik i pres. Shumë bukur. Ma ma fol, për që kjo armë? Do m'japësh, do m'japësh. Ta Shiko, ha. E hë skrepe se na vure veremi. Po hë mo jepi, për mire ka. 26 minuta. Po se të vjetë veremi ka shpe për plak. Po hë të burë fol. Më kej se atë. E që më këtë që të marë që shko atë, për të vëtë, për të vëtë, për të vëtë, e kupto me, që të thash? E kupto me, plak. Se e tha shpet. O Visjan, o Gjan, o ju. Kam, ullë qik. Kam i lajë. Po së fole, e shefte. Ta jap me këte. Po flasë mërë burë, për ju s'pëm leni. 800.000 lek kom fitu në një skedin modeste. Ke fitu 800.000 lek skedin? Po. Kush mërë? Kush mërë? Po unë, ma unë. Kur? Kur? Si të mërë kur? Që maca bërë i shurë. Po, pra, bërë për kanabis, vla. Të më lenin qik veten. Po pse hape dy, kishtë hape dy. Kishtë hape dy. Me 2.000 lek shenë që më dhe borë qëti. Po? Thash ti fusit 18 neqje. Po për që nga lekët e mija, sa thash unë 2.000 lekëshin. Si ku si, ma qështi. Apo kyti ka dhanë, shumë mirë, kyta ka dhanë. Po pra. Mjep të shofi që së të dinen. Po që ke ka për dhanë, 2.000 lekët e 100.000 lekë, koficjeni 400. Që që s'ke dinen mërë. Shumë arsa ka kap. Pa s'ka kap edhe interin mërë plak. Po mërë plak. Ka kap interin. Ka ka BNV! Gjulli Albano, shfrydzojnë i Visjanin për sako që ja keni ju s'ke dinën. Okej, 2.000 lekësh ishi Albano s'prak. Do e japë më pur? He? Do e japë sa ti marë? Do e japë 2.000 lekësh e 1.000 lekë ty për bakshish. 2.000 lekë më? 1.000 lekë, më falë, 1.000 lekë mu për bakshish? Për qef më, se ti s'meriton asë i gjo. A, ku shkujton se jam unë plak? Ku shkujton si e ti? Pa, 1.500 lekë ti zderë nga këtu. 2.000 lek ti që të ka dhonë, 1.500 lek ti ndajmë, ne pim nga i kafe këtu poshtë e kemi me 700 lek. Jatër, edhe jena rrejmë. E, plak, më kapët matë me këtë 1.500 lek shi. Ta shi, bane, dë gjë ullin të shi. E ndjenti, se që ka një air këtu? E, në fakt, më shpëtoj që parë nga sikleti, ku më satë folë qik shpet, folë qik... Përveç asaj, se ty qysh se ke fitu këtë skedin të vjen era mollë. E kam fjallë shpia, vjen si air, nga ba, njo, vjen era, shpis. Êshtë banjo si e palar. Po të lësh peshka qëni në akuarium ti, a shu dhe bajer. Po jor, jor, është palar. Ka kazanac që e qonë poshtë, duhet ashtu me shkop. Jedi në banjës gure. Për piqëm të bëjmë të mire në Albana. Të zhysim orkën në thelsi, se ngele të orkë alar. Se së punon e i butoni që grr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 
Ej, Visjan, pastroje banjon, motherfucker. Papitur, oh, yeah, yeah. Papitur kuptua që jeni edhe në Dancing with the Stars. Qërë thote? Dancing with the Stars? Nena që me barkë më turjan. O plak, mjep qik s'ke dinë se du me Levis. Ado, ha, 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 pa, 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 ik, Visjan, na. Pastroj qik banjon, Visjan, pastroj qik banjon, Visjan. Ktheni në normalitet, ktheni në normalitet. Dancing with the Stars, jo, o, ti. Ej, plak, plak. Ktheni në normalitet. O, ti, scumbag asshole. Mas bëj se, jo ka shua. A ka mundësi qikosh pastroj qik banjon? Se? Pastroj banjon. Atëherë, nëse s'do ta pastrosh, un po i fusit gris me kësaj. Mje pse do? Jo, jo, jo. Se kom. Do pastrosh banjon. Po pse do më bëj gris? E grisa. Po jo, po grisa. Po se gris, ku e ke stupet? Ku e ke stupet? A ti prota. E na pastrosh Shkodran ve tana i ban. Tana i baj. Kur cem tana, tana, ç'u ke kam parë. Edhe të shndris banjon se e grisa. Ja kështu. Tash un s'kam dek akoma ta pastrosh ti banjon. Ja kështu. Bravo, bravo, bravo. Tash ej, dëgjo, o Albano, do t'hash një gjë? Dua. Qa do t'hash? Pilaf ta sebab. Na gatuj një pilaf ta sebab për Albanon. Zdi mor plak. E grisa? Mos e grisa! E grisa! Mos e grisa! Jo po he! Pilaf ta sebab shpet atje, dy hako, që ose s'ke gjyra i ke bjeta Ana Market, dhe, qo, dhe në fund fare, pi një birë sela, se e bom si t'arditi. Gjo të shi! Ha? Hashtë, to hashtë të shi ti. Hidhe i që krip, bukur shumë, dhe pas asaj, do na bësh një çik striptiz Albanos. Jo mërë plak lutë. E, grisa! Albano, ulu, ulu! Striptiz të bisti fshesës. Gris, e Shkodran, dhe gjo vlaj, në Shkodran dhe tana i ban. Jam Shkodran, tana i baj. Të lutëm, jemi shok, plak. E, grisa! Shpej striptiz Albanos. Ajde, bëj një lap den vlaj. Shpej, shovi shpeatori sa bukure për Visjanin. Po që të bëjmë, të lutëm. E, grisa, ma bur, e grisa, e grisa, ma bur, e grisa, e grisa, e grisa. Përpiqu pak. A ka mundësi, kur ta bëjo striptizin, mos më levis. E, grisa! Mos më levis! O, plak, gjokë, gjokë. A ka mundësi, unë punoj këtu. Po, mirë, më mirë, më falë, po, e, dukesh, o. Oh, dukesh ti shtrik, që fluturon me fshetë, mos striptizin. Mirë, o, oh, Harry Potter, do t'i thysë syzët, plak. Dakor? O, plak, bëje ta mom se e grisa. Po, e bëhë dhe për shto. I mund t'i levizi në gjokë, ka siklet, që mu ka mund? Urdo? Kam i kërkesur. Merë telefon, grise, grise. Jo, mërë, jo, pësita grise, më t'lute, më si thujtja të grise, s'ke tjetë i përpër tjetë. Grise, grise. I ka fitu me djeshtë të qivilekë. Merë të ashtë të dashër e grise. Shhtë, wow, wow! Se të fa, mërë, pa. Më tha grise, më. Po, pa, pa, e qare? A e shurda? E dhe jërë, më sotni. Më tha grise. Urdo. Po, pëse me seriosisht kur të tjetë grise, mërë plak? Se jam Shkodran, ta në i bëj. U qëfar, pa. E po e? O idiot. Ma në qëtë të shumë, e që mi lekësh? Po qa bëmë o trap? Qa ka më burë? Po si a grise? O plak edhe jërë, unë bëja ti që më thoni, më ba, më the grise! Po si me në teri, po pse, po pëso të semun, na gris 50.000 lekësh e fundit bukës, e gristi? Po si, dhe ti? Po më ja, urdo. Si. Aaaa! Jo, qik... Unë jam burë, më sëtni. Po qa burdi ti qike, me ku të gush? Se po të ja 50.000 lekë e fundi tjetër të bukës e grifti? Ma se gush, po jo! Qa e shkrit njo, korba? E dhe haj, e haj! Qa e të bo, mërë plak? Ha, mërë, qa ka, mërë? Pa e me të meta? Po vetë më të thotë krise! Se ma me thonë në cëllarë ty, me thonë me shaka ma thyje, thytje? Se, jo e thyj, na, urdo, urdo! Ore ti, po ti qike e! Po ti janë ti ka pati! Unë janë ti ka pati? Po pse? Po të cem unë, ikta si bëtre orë seks me mama në timje të shpia ime, vete ti? Po oh. Qaj thua, mo, qaj... Po, po pita, po qaj thua se të shkoj vërt... E, ma mi Albano! Po pse i themo se shkon vërtet e i budalaj? E di që do shkon dhe i brajnë derma masë se ka 20 vjetë i vërcuar gjuna e shkrepe. Zemi të që prinë, publicitet, rifeli pas pak në abadament tim të istë. Falimerem të gjithë sponsorat, ata që mundësojnë që shfaqin me budushme, të takojnë të pas pak.